Kryeministri Edi Rama dhe Ministra e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural Anila Denaj zhvilluan një takim me fermerët në zonën e Cërrikut. Sipas Denajt, në këtë zonë mbështetja ka qenë drejt për drejt në investime. Në këtë zonë mbështetja ka qenë drejt për drejt, sidomos në investime. Janë 56 investime në ndërtime serash, pika grumbullimi, fabrika të vajit të ullirit. Por gjatë fjalës së tij, kryeministri Rama rëndësi dha regjistrimit të tokave. Tani ka filluar puna për së po bëhet gjithë regjistrimi i inventarizimi digital, pra i kompjuterizuar i tokës, me mbështetjen e Bashkimit Evropian. Janë dy komponentë që duhet ndaj me ju. Quhet paketa e maleve dhe ju jeni në fakt mes fushave, ku ne kemi bërë një hap të rëndësishëm për sa i përket pronësisë. Të njëjtin koncept ne duam ta shtrim tek toka e punuar.